Ai të pëlqeu s'ka? Po, bash janë të këshirë, valla. Ki djalë shumë më të më shtin dyshime, mu. Sa që mojsh me vëlla, qysh mundet ki rrogën më të vogël se krejt me pas, a mu kon ma i lumtur pi krejtve. Hajtë se bjerim fije. Po mirë, Enis, pse unë nuk e kam qartë, pse mirë është ti me këto? A të e bon punën mirë njeri, leme në të punoj, çka po mërzitesh ti? Uej, për të orë na nuk e ka këtë punë, harrone. Po, se di ne bashkë kena punu, deri para se me orë këtë në zyre të me punu tash, na punu me një vend, po ai gjithë qështu o konë, s'u një bjerë vije njeri aty. Mu, o ti, mu shumë i dyshim të të mu dokë, Unë bash po du me provu diçka i s'ka këtë. Funi funit mujnë edhe sherin me Japani këti. Çfarë sheri? S'mundet mu konë ki. Çfarë sheri mush me pa piktive ti, çka ki je në kësi firma pa lidhje? O, s'jam rahat be tej ta zbuloj edhe Ama njeri aty punue, edhe masi punon, e ban punën që duhet, leve ti, lene të punoj njeri. Ai edhe ti vetë çka mirë është interesant. Ja, s'merr vesh, ky, pra ashtu mundesh me provoku çka dush. A thu? Yes. Nuk di me i dallu sa i. Ja, nuk e hen ato, ky veç e këshyr punën e vet. E mirë dhe një, çka do me bo ti, hajtë kallzon, çka? Oj, s'ka, len ma ti mund sot, e menojnë sot, nesër e shifni. Leve, se, e, ma seriozisht, o të. Haj, zot, shaka ime që këtë njërë në film, zot. Haj. Që njëri njeh edhe ma mirë, vllai, të e një çka po thot, as tarna s'ka s'kur që hiq. Që e ki? Për që tash edhe mujnë të mshtin të shë. Që e ka pare, ka bon pare, diçka jo, e ka veç. Ajde po. E ka stilin e jetës. Do të thonë veç me rrogës tonë varet ki, veç me rrogën tonë. Veç me qatë rrogë punon. Mundet me vëlla, këshire njëri fluturon, këshire çka du. Për 2 ditë vëlla, për 2 ditë e kam super në njëri kjo, kjo s'e mundshme be. Po. Valla edhe. Këtë mund njet njëri, o vëlla. Vallaj po. Po mo ti e pas ke diktu këtë që ka diçka. Po mu që sem të përcjell, oj s'ka. A di që sem të përcjell. Vese njeri mu nervozu, edhe pse e morëm këtë nart, ne? Edhe me se me bo ftira se njeri hala ma shumë i ka një vullneti për punë. Yes, nuk e ka dert, ai desh thuj diçka, desh mos i thuj e njëjtë, është Rrafsh, në radhë të vetëm punon. Lema ti mu sot, lema unë kam e menu sot edhe nesër e shef një se çka. Tamam. Lema. Hajde. Leme që të vulet që të. Qele treshi, qele. E pash dine i mon, a, laje të marrë me këtë, pash zotin. Qysh mos më marrë vlla, nuk ka bo pik. Këshir, hala ma i lumtur se djeki. Nuk është e mundshme be kjo. Valla s'është e mundshme. Se me zbuloni këto harroni. Kush të zbulon? Kjo sefte, gjithë qështu o konë. Një bjen njeri vjen. Unë e zbuloj e shifni ju. Keni me pa bëj edhe pik. Arton, ti ki me shku, edhe e thirr pak konësh kështu, edhe i thu, e keni çfarë amaneti. Çfarë Pinar. amaneti bre? Ai, ti shtasha, këtë punë do mi marrë vesha, shko njeri, Jo, thotë që jam, jo, në ta dije, në ta dije. I thu, shefat e nisi edhe iska, ti ka qu që të 10.000 euro, si shpërblim i thu. 10.000 euro. Po dhe, merë edhe qoj aty. Jo, që kjo nuk në rregull se. Nuk në rregull, a? A të vike mirë ti ne që të morën pi poshtë e ti po më nalë këtu. Jo, ne. Hajde mos ban shumë muhabet edhe që e parë, ç'tash. Ec, Fry, ec, fry, hajde. ec. Edhe mos u ban ti kishe thuj, direkt thuj. Jo, Hajde, kur jo. hajde këtu. Jamina, se bëj qorën, një atë, di çu. Veç, qire, veç leja edhe dil ti. A kuptum? Fry. Ma dhe me të vetë ma shumë diçka se. Jo, ec, Nuk di ti veç më thanë me ti dhonë edhe thej. E të kuptum? Këshire, shti kena me mujt në. Hej. Se edhe të kjo në, se më duket se edhe ki bënë që s'di kur gjojq. A ki, a nëse bëhet mu. Kush me kjeri është me. O, po na marr dull. Po, A lodhe? Po jo, be. Shkon dita e shkurta sot. Kështu që të fishkllu ka përcën orari. Allah, të koftë i njëjti dull me njëjtin vullnet. Gjithë i lumtur je kon. Po çka me bo, vlla, masi të qona, jam shnosh. Masi vik, shnosh ratë, punë, qajo më, më me rëndësi. A, e hallall të koftë. Dullo, ki të fola pi Enisit edhe Iskës, Aha. ti kanë qu qëtu një 10.000 euro, thanë e pja Dullës. Pse? Vallaj, pse qysh tek, Dull nuk e di veç, më thanë çoja Dullës, edhe nuk di qëtër sen. Fale, faleminderit shumë, ha? Heca Dullën e njerë se i kom do punat unë. Fale, fale. Kqyreve njeri si m'ja dhan 10 euro të si se të e mo. A be, ki, ki, me të vërtet s'ka në normal be. Po ti be. Ti si intereson parja, ti ja merr vesh, ki sot për sot e ko. Leje ti çka si. Po, kqyre por veç e la, kqyre, veç e la që të jonë është. Sot për sot, a. E shef nesër. Keme pa be nesër? Po leje be, be. A be, e shef nesër nga mu? Ani be, ani, çka dush ma se dhe unë ma ma Ja, fillor. më lujt, Merr mi pasha ke, zotin, vallahi, më lujt. po, i. Që telefon e kam misë ka dikone? Se di, vallahi, prit. A, e kam të zishë. Së të ardhë kej. Vallaj se ka njetë më ardhë. Jo, valla. Kjo e la punën. Ma e me çka po tham. Vallaj në lash bravo i kofta. Vallaj po. S'na i lipi vetë ja dhamë. Ha, që herë, që herë valla. Që Në, që në, në, nëse të s'jam të e. S'ka në disponim njeri. Vallaj s'ka në disponim. Ai, a thu pak ja pas be? Çfarë pak? Shi, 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 s'do më janis punës, ti. Vallaj s'do më janis. Po atë thash be që do me e lon punën ki. Edhe ka me e lon ma e me. Shi, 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 ato artën. Hej, hej kamerë. Hej kamerë, bashkë, bënë kështë se. Tam, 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 marr telefonin. Falni se ju pengoja pak, ha? Ju, mërë, çfarë të pengume? Mirë se erdhe, se moti s'kina po. Po t'ja, si e sot puna? Po e, të va them drejtën, punë jam, po Ulu, ulu, ulu njerë, ulu, ulu, ulu. diçka pi dje s'jam rahat be. Pse, Hajr, valla. mos ka folë dikush diçka, po ti. Jo, jam Ni me valla. Jo valla. Po ke ke Artoni dje, e më tha që demek e nisi edhe Iska t'i ka dhënë 10.000 euro. Mos e përmen. Tamam ne. Le. Ne tham ati mos me të kallzuar Po, këtë. O, Dullo. Kallzoj. O, le, këshire. E kena bo atë punë, le, A, Ç'është e kena po, bërë nis? kam- E tamam, pse si e radh na kallzo, bro, hajt. Apo që shtan, se unë pra, Pi shpirtit e kena bo atë. tamam me nisë, faleminderit për juve, po. Hajde mo, Po, fol. si shkova te shtëpia, gjithë natën, o vlla, njet, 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 pa djava, Hë. 9900 ishin. Si ki një mirë, ti be bama ki njef, e ki njef, sa herë e ki njef. O vlla, valla billa, a disa i kom njef, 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 9900. Dullo, këshire, këshire, këshire. Se s'duhet di si e si në shqim, se po s'ki pa ndoshta punë me, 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 qas shumë, e të kuptu, tu kanë ngatru ndoshta tu i një. Mu, tu kanë gjitë një orë. Valla, valla billa, Ai le pin gishta kërë një këti be vlla. ha, dhe gisht. Mirë, mirë e ka. Po, ki se, ej, 99 sopa janë aty, 100 sopa. Të një me të ngjitë edhe qash. Valla be, i kum jep sigurt. Gjithë natën, o vlla. A ki be, a ki be me veti? E I kam, i kam, hajde t'ja. Pa e shko po ti ti, masi po ti ti bëjnë bija edhe ashtu. mulla. Hec, hec, Hajde. më të bi ti bija ti, hajde. Ha? Hec, hec ti. Gjithë natën tash bukallëzoj ma A, mirë, be. mos... Ani, mund të kon gabimi jonë, e nis, tash edhe një një njerëz i gabim. O, Dullo, hec ti. Si kina lipi në gishtë apo makinë. Falje, U sos. falje. Hajde, vesh edhe nisja punës. Falje. Hajde po. Nuk i gëzohet be vlla 9900 shi. E ka nat 100 euro shumë se nuk e ka. O vlla, njeri kur u ka mësu mos me pas, edhe ti ka të kive. Njeri do Koti. të mullak. Ja qas, ja hiq. Allah he. A thash se kam ja hup disponimin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Falënderimet qofshin për Allahun dhul Xhelal, salavatet tona qofshin mbi Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e pasuan dhe vazhdojnë ta pasojnë rrugën, traditën e Muhammed Mustafas deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, sot temën që do të trajtojmë është mosdija, mosmirënjohja. Që prej krijimit të njeriut, ai jeton mes diturisë dhe paditurisë. Allahu i Madhërishëm, kur e krijoi Ademin alejhi selam, ia mësoi emërtimet e gjësendeve, siç e përmend edhe vetë në Kur'an, Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, dhe Allahu pra ia mësoi Ademit alejhi selam emërtimet e gjësendeve që të gjithave. Padituria gjithmonë e ka stagnuar përparimin e njeriut, ndërsa dija e ka ndihmuar atë të shkojë përpara. Dituria gjithmonë simbolizon atë që është hyjnore, ndërkaq padituria është ajo që e simbolizon atë që është shtazore. Zoti i Madhërishëm në një ajet kuranor thotë, Lehum kulubun la jefkahune biha wa lehum a'junun la jubsirune biha wa lehum adhanun la jesme'une biha, ulaike kel en'ami bel hum edall, ulaike humul ghafilun. Pra i përshkruan disa njerëz duke thënë se ata kanë zemra që nuk kuptojnë me to, kanë sy dhe nuk shohin me ta, kanë vesh dhe nuk dëgjojnë me ta, ata janë sikurse kafshët ose mund të jenë edhe më të ulët, pa dashtë me nënçmu llojin e kafshëve, dhe ata janë të cilët janë të marrë ose janë gafil të pakujdesshëm. Imam Gazaliu në librin e tij Ihya Ulumuddin, kapitulli i parë, faqe 7 thotë, Përveç të diturve, të tjerët nuk llogariten njerëz, sepse veçoria që na dallon neve, pra llojin njerëzor, nga shtazët, është vetë dituria. Njeriu me dituri arriti që t'i zbusë dhe t'i menaxhojë edhe kafshët, të cilët mund të jenë ndoshta edhe më të fuqishme, edhe më të shpejta, Edhe mund të jenë ndoshta edhe në pamje më të bukur, sepse gjithçka ka kriju Allahu i Madhërishëm, mirëpo njeriu arriti që t'i zbusë ato dhe t'i përdorojë falë dijes së tij dhe përmes kësaj pra arrin që t'i arrijë synimet e tij. Dijetari i madh, kolosi islam, eruditi islam, Imam Shafiu ka thënë, Dy vetë më kanë mundur, dijetari me dijen e tij dhe injoranti me padijen e tij. Dhe sigurisht se dijetari, pra siç thotë Imam Shafiu, e ka mundur bazuar mbi argumente në debatet që i kanë pasur atëherë dhe injoranti më ka mundur me padijen e tij sepse zakonisht injoranti është ai i cili debaton me fuqinë e zërit dhe jo me fuqinë e argumenteve. Çka është mosdija? Mosdija definohet si mungesa e njohurive, informatave ose kuptimit për diçka. Mund të jetë thjesht paaftësia për të kuptuar dhe për të njohur me një temë ose fushë të caktuar. Në disa raste, Mosdija mund të lidhet me mungesën e arsimimit ose eksperiencës së caktuar për një fushë të specifike ose të caktuar. Padija shpie në mosbesim, sepse njeriu është armik i asaj që nuk e njeh. Po çfarë është, çfarë është mosmirënjohja? Ashtu siç e pamë edhe në episodin që posa shikuam, ku një person është një, jo mirënjohës ndaj kompanisë që e shpërblej, pra mosmirënjohjen e definojmë si mungesë e falënderimeve ose vlerësimit për diçka që dikush ka bërë për ne, për një ndihmë, mundësi apo dhuratë që kemi marrë. Ajo tregon një pamundësi për të shprehur ose paaftësi për të shprehur mirënjohje ndaj atij që ka kontribuar në jetën tonë në mënyrë pozitive. Në shumë raste, mosmirënjohja mund të krijojë ndjenja zhgënjimi dhe mund të dëmtojë marrëdhëniet mes njerëzve. Njerëzit që janë mosmirënjohës shpesh nuk vlerësojnë sa shumë kanë përfituar dhe mund të shfaqin indiferencë ose harresë ndaj bujarisë, bamirësisë ose ndihmës që ata kanë marrë. Filozofi Emmanuel Kant e ka përcaktuar saktë kështu mosmirënjohjen duke thënë, Mosmirënjohja është thelbi i poshtërsisë. Cilat janë lidhjet midis mosdijes dhe mosmirënjohjes? Lidhjet midis mosdijes dhe mosmirënjohjes mund të shihen dhe të shtrihen në disa nivele, pasi këto dy koncepte mund të ndikojnë njëri-tjetrin në mënyra të ndryshme. Mosdija mund të jetë një faktor që kontribuon në mosmirënjohje, por mosmirënjohja gjithashtu mund të jetë një çështje e karakterit dhe edukatës individuale të secilit. Për mosmirënjohjen, Pejgamberi jonë i dashur Muhamedi alejhi selam ka thënë, Kushdo që ju bën një nder, një favor, një bamirësi, shpërblejeni. Nëse nuk gjeni ndonjë gjë me të cilën ta shpërbleni, atëherë luteni për të derisa të mendoni se ju e keni shpaguar, pra keni arritur ta shpaguani atë përmes falënderimeve. Pra thjesht mos e lëshoni pa asgjë, nëse s'mund ta shpërbleni me aspekte materiale, atëherë së paku ta shpërbleni përmes lutjeve tuaja ndaj atij personi që ka bërë një bamirësi ndaj jush. Njerëzit në këtë jetë nuk mund të bëjnë një pa njëri-tjetrin dhe askush nuk mund të jetojë i vetëm, kështu që secili ka nevojë për ndihmën e tjetrit, kurdo që dikush i ndihmon dikujt, duhet falënderuar për atë mirësi apo ndihmë që ka bërë për ne. Në të kundërtën, ky person pra llogaritet si mosmirënjohës. Nëse të tjerët i bëjnë mirë njërit prej nesh dhe nuk gjejnë gjë tjetër përveç mosmirënjohjes, kjo është dëshmi e poshtërsisë dhe përbuzjes së shpirtit, sepse shpirtrat fisnikë Nuk njohin mosmirënjohje apo mohim, por janë gjithmonë besnikë dhe pranojnë favorin që ju bëhet atyre. Mosmirënjohja është arsye për të hyrë në xhehenem dhe për këtë Pejgamberi jonë i dashur Muhamedi alejhi selam transmetohet se ka thënë, Më është shfaqur zjarri i xhehenemit dhe shumica e njerëzve që ishin në të ishin gra mosmirënjohje. I thanë, Ja Rasul Allah, A është fjala për gra jobesimtare? Ndërkaq Muhamedi alejhi selam tha, Jo, por është fjala për ato gra mosmirënjohje, mosmirënjohëse për mirësinë e tyre, nëse i bëni ndonjërës prej tyre tërë jetën mirësi dhe për një moment ajo sheh ndonjë të keqe tek ju, ajo thotë, Kurrë nuk kam parë ndonjë të mirë nga ju. Pra, nëse një person, në këtë rast, Një grua qenka banore e Xhehenemit, jo për shkak të mosbesimit të saj, sepse sigurisht mosbesimi është ai i cili të shpie në Xhehenem sigurisht, mirëpo për shkak të mosmirënjohjes si besimtare pra, ajo mund ta shijojë zjarrin e Xhehenemit dhe ndëshkimin si shkak të mosmirënjohjes ndaj mirësive ndaj saj. Ai i cili nuk është falënderues ndaj njerëzve, sigurisht nuk është falënderues edhe ndaj Allahut të Madhërishëm. Nu'man ibn Bashiri, Allahu qoftë i kënaqur me të, thotë, I dërguari Muhamedit, Muhamedi alejhi selam, tha një ditë në mimber, Ai që nuk është mirënjohës për pak, pra qoftë ai mirësi edhe e paktë ndaj teje, nuk do të jetë mirënjohës për njerëzit dhe ai që nuk është mirënjohës ndaj njerëzve, nuk është mirënjohës edhe ndaj Zotit. Pra ne duhet të jemi falënderues, mirënjohës, ndaj kujtdo, qoftë ajo dhuratë edhe e paktë, ose qoftë edhe ajo dhuratë. ose mirësi ndaj teje që nuk i plotëson ndoshta edhe pritshmëritë tua. Abdullah ibn Omeri transmeton nga Pejgamberi alejhi selam i cili ka thonë, Kush ju thrret, përgjigjuni atij që ju bën një të mirë. Shpërblejeni, nëse nuk gjeni asgjë me të cilën t'ia shpërbleni, atëherë lutuni për të derisa mendoni se ia keni kthyer borxhin apo derisa mendoni se jeni ekuivalent me të. Mosmirënjohja është shkaku i dënimit dhe i humbjes së begatisë. Allahu i Madhërishëm në shumë vende në Kur'an na thërret që të jemi falënderues, por në këtë rast Allahu i Madhërishëm thotë, Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna adhabi la shadid. Përkujto, o Muhammed, përkujtoju edhe besimtarëve, kur Zoti i Madhërishëm njoftoi, pra ngriti një postulat dhe tha, Nëse më falënderoni mua, do t'ua shtoj të mirat. Por nëse i mohoni ato, atëherë ta dini se dënimi i im është i vështirë. Ë, prandaj njeriu në jetën e kësaj bote, aq sa është caktuar prej Allahut të Madhërishëm, duhet të jetë prej atyre që në vazhdimësi të kërkojnë dije, e cila pra bën diferencën mes njeriut dhe kafshëve, sepse siç thamë, dituria është hyjnore dhe padituria është e botës shtazore. Pra në vazhdimësi njeriu, aq më tepër besimtari, duhet të jetë ai i cili në vazhdimësi kërkon dije, dituri dhe nuk e lejon veten të mbetet në pozitën e të padijshmit. Allahu i Madhërishëm thotë, Fela tekunenne minel xhahilin, në asnjë mënyrë mos u bëni prej njerëzve injorantë. Pra njeriu me mos ndjekjen e parametrave për të fituar dituri, mund ta përcaktojë veten si njeri i humbur, pra i padijshëm dhe rrjedhimisht pra vendi i tij mbetet prej injorantëve. Dhe Zoti i Madhërishëm po thotë, Mos lejoni që të jeni prej injorantëve. Prandaj besimtari në vazhdimësi duhet të jetë i tillë që kërkon dije dhe përmes diturisë ta mësojë qëllimin e ardhjes në këtë botë dhe njëkohësisht gjithashtu duhet të jetë mirënjohës dhe falënderues ndaj të gjithë atyre që bëjnë vepra të mira ndaj tij ose e begatojnë. Pra njeriu duhet të jetë fillimisht mirënjohës ndaj Allahut të Madhërishëm për çdo mirësi që na ka dhënë, pastaj duhet të jetë mirënjohës për familjen e tij, rrethin, shoqërinë dhe gjithashtu pra mbi të gjitha duhet të jetë mirënjohës në të gjitha nivelet dhe ndaj gjithkujt. Walhamdulillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.